Kacifa nuk e duan as grekët, çfarë e tërboj motrën e ti? Një ndër shkaqjet e shpërthimit të dieshëm të motrës së ekstremistit Kostas Kacifas duket se ishte dhe injorimi që ju bëv nga vetë grekët ndaj agjentës së tyre për të mbjellë përçarje dhe konflikt. Nëna dhe motra e ti ishin përgatitur me banera ku shënoi emri Kacifas, me të cilët do të merrnin pjesë në ceremoninë në kuadër të ditës së JOS, por plani nuk i ka shkuar sipas parashikimeve. Jemi grek autokton, kjo është tokë greke. Epiri dhe Greqia janë një, këtu jetojnë grek që nuk flasin gjuhë tjetër. Gjuha jonë e nënës është greqishtja, jemi të krishter ortodoks. Këtë duam të dëgjojmë qeveria shqiptare. Populli nuk ka faj, udhëheqësit duhet ta kuptojnë se këtu jetojnë grek, vetëm grek. Jo grek dhe shqiptar, u shpreh Emrioni Kacifas në gjuhën greke. Motra e Kostandinos ka kërkuar të zbardhet e vërteta, ndërsa e oma ka shprehur dëshpërim për mbështetjen e mohuar. Pse nuk përmend këtu emri Kostandinos, nuk kemi të drejta, a nuk e sheh që askush nuk po na mbështet? Humbëm një trim. Dha jetën e ti këtu për helenizmin, adheun, patriotizmin, tha Vasilika Kacifas. Thirjeve të familjarve Kacifas jeton, ti na drejton nuk i është bashkuar as një nga të pranishmit në ceremoni, duke vijuar rjedhën e vetë normale. Kjo i ka acaruar më tepër motrën e ekstremistit të neutralizuar nga Renea, teksa qëllonte me breshërin ndaj policisë. Pas kësaj, ajo doli para mediave greke duke hedhur helëm ndaj shqiptarve.